Ky emision mbështetet nga Në dyerve, por edhe me ngjyrë mund të ngjajsojnë njëra me tjetrën, por në realitet janë krejtësisht të ndryshme. Lamborghini është një prej veturave që çdo marakli do të donte ta ketë, pavarësisht çfarë modeli. Dashurinë që ka për këtë markë, Sami Abazi e tregon me rimodelimin e veturës së tij. Një Opel Corsa që ngjason me Lamborghini. Përshëndetje, unë jam Sami Abazi prej Mushtishtit, pronari I Opel Corsas, si që njojnë maraklit Lambo I Mushtishtit. Ka 15 vite që kjo veturë e vitit 1992 është në pronësi të tij dhe gjatë kësaj periudhe ka pasur ndryshime të shumta. Shumicën e pjesëve të cilat janë investuar në të janë blerë në Zvicër. Natyrisht, edhe shpenzimet ishin mjaft të larta. Këtë kursën që 15 vite e kam, u konë e thjesht. Edhe tani kum nisë me nëriq, ka pak. Ja kom njës njëherë, të gjona mi nëriq ka pak a pak, tani ja kom njës dyrt, mas pari I kom bon dyrt për pjet, tani ja kom njës të tjera, të sene tjera. Kjerë I kon I thjesht, normal lopel kurs, tani e kom bon, të avarën ja kom bon të zi, kom njës me dolara, mi bon të zeza, tani e kom he krejt për asaj në gjyre, e kom bon kejt mat. Kër e kom bon mat, në Kosovë nuk ka pas mat njëherë, e kom bon komplet mat. Kjerën 5 Zvicrës, më karë në gjyra, djali vlavit karë më ka në gjyra ospeja tjetë. Ta në 5 në gjyra njësë më bon shumë kjerën matë, edhe këmë bon tjetër në gjyra, këmë bon të kuqa apë, komplet. Ta në 5 të kuqës e këmë hek, edhe këmë bon tani me gjigja të karë, I këmë qitë gjigja 5 Zvicrës më ka nërë. Dyrët I këmë nërështë një mjeshtër, mi ka nërështë një mjeshtër, e këto idejat, shka janë krejt me branika me këto, këti Janë konë idejat mija, ka I ti këmë bon vetë. Barnikat, këto I këmë punu vetë, vështë e mjeshtë në gjyrën e këto që I këmë gjyrosë. Dritat, në bandash I ka, dritat nuk I shien, ku janë dritat, vështë bonë dritë, bandash bonë me dritë, këtë lojt në gjyra vi ka, këto pozicionit I ka edhe shmingavc, edhe drishtu, pozicionit I ka, edhe poshtë dhe nalt, në dyrë I ka dritat, vetë I këmë punu ato, këtë dyrë drita I ka, shtopat për mas vetë ja këmë punu, Brenda këtë led, këtë drita është. Këto ndryshimet që ja këmë bon vit pas viti, ofër 7.000 euro, vështë për të mjeshtri. Këto punime që ja këmë bon vetë, këto si këmë logarit. Për motor nuk më dosh me janë rru, këmë dosh me lonë motorën e vetë, edhe për zhur, për më bon zhur, motorën I vogullë ja këmë bleni auspo, që lëshot me digitronë edhe I nalët, edhe ban zhur të madhe. Pa ato tani shumë ja këmë hekë, se Po tërë shumë po banë, pa në kohë në gjinja, e këmë do normal, që shë e falë. Tash, vetura ti merë vëmendje në të gjithëve, veçanërisht personave të pasionuar pas veturave. Për këtë kohësën që ditën ku të mëshojnë, ku të shkoj, gjithë bojnë foto, video, edhe ku t'im në lokal, gjithë e aloderën qelë të rënohën, gjithë do njerë që e këqyrë.
habitën, thojnë qysh. O bon, dish kjo e vjen interesant. Një gjë tjetër që i ka kushtuar shumë rëndësi është zërimi. Muzikën, kom investu ma herët e ka pas muzikën ma të madhe, a më tash ja kom hekë se shumë pa në kohë në gjinja, edhe ma mirë vësa për veti me pas muzikë. Muzikë kam afer 2000 vatë ka mena, dy pa jo qale ka 1000 kusur vatë, basin, zëshnikat. Kjo vetur ka diçka që nuk e ka as Lambo. Ekstra kom bon këtë kerën me lezë me digitron edhe me shky me digitron. Punën në vetur nuk do të ndalë me kaq, sa mja bazi do të vazhdoj të ndryshoj dhe të bëj atë sa më të veçantë.